Partia e re socialdemokrate më 3 nëntor të këtij viti do të mbajë kongresin e tretë partiak. Në kongres do të marrin pjesë mbi 500 delegat, ndërkohë që procedura për zgjedhjet e delegatëve të kongresit, si dhe propozimi për anëtar të Këshillit Qendror dhe Këshillit Mbikëqyrës, po dhe propozimi kandidatëve për kryetar të partisë ka përfunduar me 30 nëntor. Për momentin bëhet evidentimi i delegatëve për kongresin dhe propozimit e organeve të partisë. Në kongres do të zgjidhet udhëtësia e partisë në 4 vjet e ardhshme. Gjithashtu në kongres do të miratohen edhe disa dokumente, mes të cilave raporti për punën e partisë në periudhën mes 2 kongreseve. Pastaj pritet që të ketë ndryshime në aktin më të lartë të partisë, statutin e partisë dhe programit të PRSD-s, e cila në skenën politike në vend është njëra nga më përmbajtësoret, thuhet në komunikatën për media të PRSD-s që aktualisht drejtohet nga Tito Petkoski.